E ne ecim tutje. Unë për herë tham, erdhi në fillim dhe ja bëri bam edhe bim. Ajo ja ka bërë bam edhe bim për herë. Bile si topi, jo vetëm si pushka. Sonte vjen përsëri këtu në skenë, për të biseduar e për të na kënduar përsëri. Big, big, big mama! Mirë. Ja kjo të mban, po i ka rrotat e mundet me rrëshit. Me rrëshit, okej, mirë. Kështu që mbaj ka, Jo, që ka saglam. Herën tjetër do t'ja bëjmë timonin, motorin dhe vimë të marrim atje, kthehemi kështu. A ka mundësi me marrë kështu me lift prej nalt, me fluturu ose me helikopter? Bigu mirë se erdhe. Mirë se u gjeta, Naim faleminderit për ftesën, është kënaqësi të jem këtë studion tonë aq të ngrohtë, aq të nxehtë. Lesi ke publik të mrekullueshëm. E kemi edhe të ngrohtë dhe të bukur, veç edhe nxehtë, fort të nxehtë. A, për atë aspekt është e ngrohtë, shumë e ngrohtë. Këtu garant unë mund të dobësohem, çdo ditë me ardhë ka 2 orë në emisionin tonë, ka 200 gram, më shkrihen. Ta ofrojmë. Okej. Ta ofrojmë këtë mundësi, mirë, je shkri, goxha. Ja, jem shkri pak. A? Pak, pak. A je shkri për këngën, a je shkri për, a për, a për? A, jem shkri për këtë publik të mrekullueshëm. Mrekullueshëm, e! A ke pa Bigu, çdo muj ty ta gjenë kaj burrë kështu? Normalisht. Kështu që e kom bo një ekip futballit me burrat edhe një simfoni. A ke bo, a? Burra çdo ditë, po ku o burri? Hopi burri, s'ka burr. A s'ka burr, s'e ke gjetë ala? Ala nuk e kom gjetë, ala jam single. Kur don me gjetë? Po, kalin e kom gjetë, po princin s'e kom gjetë ende. Kali i bardhë është? Tamam kali. Big Mama, Big Mama. Nuk e di a të kam pyet në emisionin tim pse Big Mama. Ka erdhi ky emër? Besoj se shumica e din, po edhe një herë do ta tregoj. Big Mama ka qenë, do me thënë, prej fëmijërisë më ka thirrë një shok im, ku kam kushtu edhe kangën për shokut tim. Qysh e vogël, ai është inspiru, se kam qenë një fëmijë i plot, si jom shtash. A gjithherë ke qenë big? Po, gjithherë më kam qenë. Po me periudha, ka pat periudha kur kam hup shumë peshë, ka pat periudha kur kam shtu peshë sërish. Ai gjithmonë më thirrte mu Big Mama prej filmit, Big Mama e das. Big Mama. Po, edhe mbeti Big Mama, mbasi ndroi jetë ai, për të hirë të atij, që gjithmonë ta kujtoj edhe mos e harroj, e lash emrin Big Mama, Vërtet? po them vërtetën edhe më ka sjell shumë fat. Si dola Big Mama, plasa, u bona hit, bona bum. Është vërtet. Se kam këndu ma herët edhe si me emrin tim Besiana, po fort, s'ma ka fut njeri. E emrin e mbiemrin për publikun? Besiana Kasami. Besiana po Kasami, mbajeni një mend. E, Bigu, unë e kisha dëgjuar, po, dëgjo, në gjeneratat ndërrojnë shpejt, vitet po kalojnë, Po, sa është e vite vërtet. të bën s'kin? Sa më janë bë, kur si 12-13 vite, po? A nuk e ke numëru, mirë. Nuk e pi 2001, se i vjen, matematika ime është katastrofë. Qa ke pas matematikë? Dysh. Në fund vitit. Është puna se nuk kam pat matematikë për shkak se kam qenë në Akademi të Muzikës deri në 8 vjeçare kam A, pat pas ke Edhe shpëtu. kam harru atë që e kam mësuar. Në Akademi të Muzikës, ke Po. pas instrument apo Jo, në përgjithshme kam qenë. atë përgjithshme? Po, se atëherë ishim shumë pak veta të cilët në Tetov edhe u hap paralelja në Tetov edhe nuk kishim mundësi në zgjedhim instrumente apo së Praktikisht kulturë e përgjithshme, Po, edhe po, si kuadër i jashtëm. Keni bërë shumë këngë, po vërtet për herë je bum për skenën. A është natyra jote kjo që nga fëmijëria apo e ndërtove kështu si image, imazh, Po. i energjisë, i Shif, nej, paraqitjes? më shumë e vërtet, unë ndoshta kur më thot dikush çelësi i suksesit tënd, çelësi i suksesit tim është personaliteti im edhe karakteri im. Unë këtë e kam thënë gjithmonë. Unë fillimet e mia kur kam qenë më e vogël, domethënë kur kam dalë skenë si 15 vjeçare dhe si Besiana, jo si Big Mama, mundohesha ta ndroj veten time, dal si më serioze, dal si më e qetë, dhe me- turpshme. e turpshme, të mendoj se qa flas, po e parë se publikut nuk i nevojitet këngëtar apo personalitete falso. Publikut i Mos! Shuj aty edhe mos e ndërpre. Po, po, publiku që të ke? A këto e kemi mini mama? Mini mama. Nuk është big mama, jo, mini mama. Sexy mama. A sexy mama. Mendoj se publiku duhet ta dinë natyrën e vërtet, personalitetin e vërtet. Unë kom qenë gjithmonë kjo, jam pak ase trend, jam pak e çmendun, po nuk dal këtu të bëj fytyra apo them, ej, ta them këtë kështu se do më dojnë ma shumë, po atë që e mendoj unë ta them troç. E thu Kush më më do, më do, kush të më do. E, e thu edhe në këngë edhe në jetë. Edhe në jetë, edhe në këngë. Jo, në këngë nuk i them gjitha të A nuk i vërteta. thi, nuk i thu gjitha, a? Mund të them 50% i them. Apo, ë? Po. Diçka ka, a ndikon te tekstet, kur ti shkruajnë tekstet? Apo i shkruan vetë? Jo, po shumica, jo mundu të shkruaj vetë, po nuk ma do, bre, hiç, s'muj, s'di me Jo, shkruaj, a? jo. Gjitha ato që mi shkruajnë tekstet, normalisht që e marrin parasysh karakterin tim, e mbi karakterin tim e ndërtojnë tekstin. Kështu Kush që ka jam shkruar kënaqur. tekste ma shumë? Më shumë ka shkruajt Avni Qaili, them. Avni drejtën. Qaili. Avni Qaili. Ku do ta përshëndes edhe mund të them se është faktor i cili më ka ndihmu për sukseset e për gjitha me radhë. Për të mbrije, për të qenë kjo. Jo vetëm mu, po shumica e gjithë këngëtarëve ju ka ndihmuar. Është vërtet, e pa fund tekste të bukura. Nuk jam e burr, se dishem shkur. Nuk jam as top e le. Këmë tu kishim i ndoshta kishe mete. Nëse t'ja vras dorën me ma prej. Nëse ri me mu ty të rritet fama. E unë jam big mama. S'ka po tani? Ja, unë veç për thëm. Ha. Po i bëjt fola do dëve që po reklamohen, apo din? Po. Shiqir nuk ja ka dhënë zoti mu desh që i saj, se po të kallëzoj krejt dhe për këtë. Mua. Në që këni e najmë. Qysh je big? Mirë, ti Je big nona, big mama. Të dy. Uha, big qysh je? Mirë, E, faleminderit. e ku met Big Baba atëherë? Ha? Big, Baba. Baba më ra pas kene. A Big Baba më ra pas kene. Po i pasha zoti mu bazua, din big mam, me Po. shkru tekst, banez del. Bani. Konga duhet t'jetë Po dhe. 3 sahat. Uha, edhe me dy iPhone-a ke po selfie, se veç një nuk e nxan, se nxan veç. Jo se ka bo edhe kjo operacione plastike. Ku është plastike? Jo. Po çka ka nevojë tjerë Që i ka operacione fry plastike? buzë, ti ka... Prit. Qysh? Kom bo operacione, ama une nuk i kom shtu. Amo, Unë i kom smoglu. a dini Si ja vojshe e kësajna pak. Po i kom rujt se kur Jo, i më jo kjo, smoglova mi vënoj që ti të këngëtare që kam bo, që jenë fryje, Po. krejt prej qitu e kanë marrë materialin. S'ka qenë një të të di që materiali bigit. Jo vetëm te këto, po edhe ke këto për ke unë kanë marrë. Pse i fryshe ti busht, qa kishe nevojë? E, të ka zë drejtën. Ja, më sëm kalzë, pse i fryshe, urna? Të ka zë drejtën, a di pse i fryva? E, unë hina në tripa, thash hajde. Pse, kryt po bëjnë, po A bëjnë. pe Unë ndjen tash, a hini pe vete. ndjen? A Pe ndjen, pe ndjen, po më ka ramë, mo, ma se kam. Urna, E Hajde, kisha kamerman vesh përgjashme. pak, që ti E, ja, kamerman vesh pak, Ka se se vetë dia. një cofë e vogël, se unë i kom patë vetë natyrale, edhe kot, shkova ke doktori, thash, frymi edhe une, mos po jes mangit. I fryva, kur e pash Pra do vete, t'ja ofri buzën, tu kur frymo, e pash pak, ja. vete, si travestit, që u bona, muaj fytyra, ka pa doktorin, kur do më heket kjo buza, se do vi do të mys. Tha, 6 muaj dhe presish, dal nga dal më ra vete, shyqyr zotit e kom bo. Do di... Po edhe ajo është luks qef, kush do ne ta bën, unë nuk e A, nuk a them atë. vërtet, a? Po. Po mëre, po pse Unë je që do bëra ne? shaka për atë pjesën, normalisht për atë pjesën tjetër se ti se ke kompleks. Që edhe Po, një kom jo, fryt, jo, i kam bë edhe buzët, kam bë edhe botox, krejt i kam bë mëre A kur i po? kam sukses. Po mëre, dhe unë i kom bo. E, edhe ti, Po i kom bo këtë këtu e s'ka këtë. Po vëlloj, i kom fryje krejt. ku i ki ti këta? A, kanë? Këta, këta. Këto i lashë në shtëpi, vëlloj, se fëmija s'minalen. Kani le. Tha, non ti pëdel shpesh. Po? Ja le këto, ja shkëve, ta shtëpi, ja vlo, ja vlo, veç. Po, dje ja kom lojë që në panorë, mesa, nipa. A ti jam këto une? E shishkua të këtyje, hop, hop. Ja vëlloj, këto po të kallzoj kisha çunë gjinekologji. Se? Se? Ha? Se? Fëmija si të lindin. Po? Me ne, hop, ja, lëke, lëke, lëke. Oh, big bre, valloj që ti më pëlqen jo që je i lirë. Po. Jo lirë shtu për vitri që liruan sanet, po kështu e lirë. Po më qysh rren, a bëdin, i artiste ta, man artiste. Absolutisht. Nuk është, nuk mon staf, a bëdin, është për ti e lirë. Edhe shtu buta kështa, Qysh? edhe shtu kishti jasja. Hajde Po. trusëm edhe pak sa birë Mrika. Hajde, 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 hajde shkodin salon, hajde të këshyri krejt njëri se po ka gja fort i pas ke boda. A po don me më këshyr? Unë edhe këtu se kom problem. Na, njëri se veç pak, ti djalë se ka keri, e kështë pi bjet lega nejse. Uha, big, A di që kur kemi qenë në emisionin e saj, ej Bigu, pse s'e ke vazhdu emisionin vërtet? Ka qenë shumë i shikuar, një emision fantastik. Puna pse e ndërpreva emisionin ishte shkaku se unë u shpërngula për në Turqi. A, në periudhën kur shkove në Turqi. Edhe u ktheva, pakës kisha një periudhë jetës time ku kisha nevojë t'i jap përkushtim jetës private vetes time se unë prej moshës 3 kom qenë nëpër televizione, nëpër mbrëmje me këngë, kështu që duheshta pak relaksohem edhe mendoj se hyna me një gjumë pakës si të gjatë, edhe shoh se ej Big ça të ndodh me ty, je zhduk. Kështu që jam aktivizu sërisht. A do të fillosh? Po, do të filloj edhe me emisionin, kësmet me shtator, po njëherë primare për mua është muzika edhe kënga, me atë cilën e kam filluar. A di që e kemi shtri Mihrien me Bigun? A, a ke bë Ka qenë emisioni, jo? emisioni më i shikum ka qenë. Edhe kena shtri Mihrien, kena fillu me zhvesh, me i pa ku janë operacionet plastike. A çka i ka thonë Edi Rama kësaj? Po, po. Ha? Çka i ka thonë? I ka thonë, more kum ni për Big Mamën, veç pse ka ke big? Po e vetmja që e mrrin ato aty lart. Ej, ai më tha mu me gjithë mend qenë ke big. Po kur e pash edhe unë atë, e thash, unë e big, po se po edhe ti, koxha big, koke. Jo, koxha big. Veç po m'doket për shok tonë, a im. Je të qërtu burrin, të ka burrin. A, të këm thonë, për të ai kom të i po. E, big, big. Mirë, kjo është, uh, a o ka thënë një regjisor, sa bukur e ka thënë Kapexhiu kur tha, kjo është e vetmja big këngëtare, edhe në dukje edhe në këngë që këndon këngë të lehta. Po. Shumë bukur e ka thënë. Po, është e vërtet. E, big. Haja. Qa pe shiqon kështu? U mytu më këshyrë kënej, u mytu. Marove, marove. A pi lakmona? Jep, që shtjem konë 72 të vetën e për A vetë je kona? E çka u botën? A? Çka u botën? I ka lënë shpi. Jo, pa Ja kanë sos. Jo. Ja kanë sos mia të ta Pa, tu, pa tunik me burrën e roshën therra, po shpërtheva. U shpër... Mirë, ato i pas ke lënë të shtëpia, se fëmijët i kanë, e këto ku i ke lënë? Ne, më shqiptarëve ju fryn mrapa, këto këtu fryje në hin mrena. Po qëre, është mirë me pas që të. Gëmue, shi që po. ti i kije. Po. E, se unë e pisho plot, këtë në herë mëre, se për selfie që ne po bënë llaf. Selfie është i mirë, tash, a bedin që të lezetshëm. Tash se del e pash një selfie. Qita, e qita që ko. Jo, selfie belfie. Po. Selfie bë, bëfie. Qysh, qysh? Selfie bëfie. Qikqiraj. A dojna me pyet bashkë uh, Bigun këngë të reja i ka bo shumë interesant, po uh, Bigu me mm, uh, këngën e fundit ku keni përdorur edhe kallashe. Pse i keni përdorur ato? Po, shif, asaj trupit tim edhe natyrës time i ngjante Gulinovi ta kem aty. Po prandaj, pse kallash, ja Gulinov, ja mitralose. Po ato i gjetëm Elina, që ke Betelina. Ej, a beson se kur e kemi bë këngën, nëse këngën e ka realizu Besi atje në Shqipëri, krejt ka qenë ai organizator, edhe më çon tekstin e këngën, jo, në realitet një herë vetëm e ndigjova se ne mirësha vesh. Unë e mirësha vesh me të mira. Thasha ky tekst o bes me të mira, me të mira. Me të majra me kon, majri shkon, po s'ke me të majra. Edhe më thot Besi me të mina, thash çao burr të mina. Të mina edhe unë për herë të parë mora vesh me të mina qenka me xixa. A me xixa? Me xixa, me gurrës Si me ato. temjana. E, me temjana, po, me temjana, me temina. Uj, aj, aj, Vetaj. Vetaj. Gjibon vetaj? Ku që me gjipa që të? Mos e të lëvejt punën. Valla bre keni një gjuhë interesant. Shumë të mirë. Valla të mirë e kena. Dialekt, pjesë dialekti. Po, Dialekt, unë mendoj se dialekti më i bukur i Tetovarçes edhe më së mirë ti shkon këngëve. Ja, po. Këngëve dialekti i Tetovarçes. Tash nuk du të Ja, bëj lokaliste qashtu. ama kur këndosh Se na shkon nga 3 minuta me të këty në 5. A ke pa qysh e ka na, na e marrim nusën me kerre me... Me Me kere me kije, me kere me me qëtë qomës. Me qëtë qamilës. Ne me radhë marrim. Me rab, me rab. Unë e përshkoj, se Ku ki përshkon? garant edhe pyetje tjera, Po? kthef ti që ty se flekte lakta. Përshkoj, përshkoj se kam ishin mi puna, pse fëmija se ne. A po, a? Po, se a hala jetu i majt, a? Pa, pa, pa. Beg, më mollë shtypit, Bë, më ba. vogël shkrimit, më mollë shtypit, më bë vogël shkrimit. Hajde, Big Mama, shini për fëmira. Hajde kështu të këtu. Interesante. E me Gason? Me Gason, po, Gason do ta përshëndes edhe pse sot e këndova vetë pa Gason këngën, me Gason nuk jam njoft. Gasoja është një djalë nga Gjilani i cili jeton në Zvicër, për momentin është në Zvicër, prandaj nuk është këtu. Ëm ka dashtë të bën një këngë, e kemi një shok përbashkët, e thirra atë, du me Bigun, bëj një këngë, po, edhe vendosëm e bënëm këngën bashkë, e bëm videoklipin, e realizum, po ashtu unë do të faleminderojmë se edhe kam thënë disa herë dhe shumë herë do të them, prej atij bashkëpunimit mu më shtu edhe një mik tjetër shpije, Gasoja është bë një pjesë e jetës time, është bë një pjesë, si them, familjes, një shok, cilin unë çdo ditë e kam patjetër të raportoj se ça bëna, ça s'bëna, si e, si kalon, kështu që e kam fitu një mik shumë besnik. Një mik. Një mik shumë besnik. Se këto gazeta ta përshkruan, ta po, gjetën, po, ta qitën. Po. Gazetat në fillim nuk e njihnin Gason e edhe bën një etiketë demek Big Mama Shën Valentinit e feston me atë. Bile mora thash demantoj, thash nuk e demantoj, se do del këngë ta kuptojmë vetë, mos e çash, është e vërtetë ajo. Bigu ishte shumë bukur që të kishim sonte në spektaklin. U kry kaqa. Edhe na ke sjellë edhe këngë edhe ritëm edhe hare, Bigu poliperformante gjithëherë. Po, se do ta japim fjalën për këngë, përsëri do të na këndosh. Patjetër, me gjithë qejf kam ardhur këtu pse mos këndoj. Ishte kënaqësi që të kishim këtu. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi. Faleminderit. A e di që të do skena shumë? Ë, nuk e di. A e di që në këto vite skena s'ban pa ty? E di, e, e di se unë ju du shumë, unë e di se skena më ka mungu shumë, kështu që nuk du të la më asnjë minutë të jem larg skenës. Goxha moti na ke mungu, po, na ke ardhë. është e vërtet, kështu që do të jem më shumë Harrova. Llafin. E, mos e harroj, me datën 25 kemi çfarë? Po, po, atë desha ta përmendi, unë do të faleminderoj që më ftove këtu edhe do ta bëj publike. Ju e di se kemi ne shumë vëllezër këtu në Kosovë. Jem shumë krenare dhe jem shumë e lumtur për shkak se kam shumë kolegë si ti e shumë tjerë që kanë zemrën e madhe, janë zemër human, shpirt të mëdhej, unë do t'i quaj shpirt zemër luan gjithë dhe juve, cilët As s'ma bëtë fjalën dy, janë mbledh deri tani 31 këngëtarë prej Shqipërisë, prej Kosovës, ndoshta krejt nuk do të më kujtohen, po janë Elita 5, Naimi, Miria, Aurela Gaçe, Fjolla Morina, Genta, Etno Engjujt, e shumë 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 tjerë. Ky koncert mbahet? Ky koncert mbahet në Tetovë me 25 maj. Do të performojnë gjithë 31 këngëtarë për të mbledh gjithë ato parat e për t'ia dërgu gjithë familjeve në Kumanovë, cilët i kanë hup shtëpitë e veta. Gjë e jashtëzakonshme. Bigu e kemi ndjerë të gjithë gjendjen, situatën në Kumanovë, sepse ishim ne aty brenda, ishim po. të gjithë. Ky është një trup. Po. Ky është një trup, nëse diku dhem gishti, po. është njësoj, këtu dhem zemra. Po. Nëse këtu dhem gishti, atje tek ju dhem zemra. E di se kam marrë një obligim shumë të madh dhe diçka shumë e bukur dhe në gjithë mediumet, gjithë televizionet do ndërtohet një skenë shumë e madhe, kështu që ça mund dhuroj muzikën tonë, lumturinë tonë, mesazhin tonë për paqe e për liri, edhe Për Ajo, për, për jetën e gjithë atyne kumanovarëve. I, edhe një herë do të bëj thirrje gjithë shqiptarëve në Kosovë, edhe për në Kosovë, kush ka mundësinë të vjen prej Gostivarit, Kërçove, Shkupi, Tetove, të mblidhemi sa ma shumë bileta të shesim, aq ma shumë pare të mbledhim, aq ma shumë lek mbledhim, edhe gjithë atyne familjeve të kemi edhe ne një, një pjesë ndihmës. Zoti na ndihmon, inshallah. Bigu, në krejt këtë ka shumë rëndësi gatishmëria për humanitet e mbi të gjitha gatishmëria për t'i dalë në ndihmë dhe zot njeriut tënd. Ty të faleminderit shumë për gjithë që ke bo. Na kena me ndrru ditën e xhirimit. Po. Se ne xhirojmë të haneve. Është e vërtet, është e vërtet. Do të xhirojmë të martën, vetëm e vetëm që të jemi bashkë atje për këtë aktivitet Edhe ti meritosh një duartrokitje të madhe, a? E, gjithë. Bile Naimi, kur e kom marrë telefon, unë Naim do mbajt një koncert, aty jemi, u s'ke punë. Edhe, unë mundojmë t'ja spjegoj se aty jemi, u kry. Kështu që edhe një mesazh Kumanovë, uh, jemi me ju, ju duam, Domethënë jemi gjithë shpërndam ndoshta ama kur duhet jemi bashkë jemi gjithë bashkë për njëri tjetrin. Jemi bashkë. E do të jemi për jetë jetëve se duhet mësohemi ta mbajmë njëri tjetrin, t'i dalim zot njëri tjetrit e me këtë edhe vetvetes, pije ujin e Alpeve të Kosovës të bëft mirë sepse Faleminderit. skena do të jetë vazhdim për ty U çova, me, me u çova. tunde me shkund se ishin përdor fjalët, tunde nalte, tunde poshte. Big Mama, skena për ty.